Ne sot do të lançojmë Klea Huta Academy Music Lab, është shërbimi më i ri i akademisë, publikim i të gjitha materialeve muzikore deri tek drejtimi artistik. Fëmijët, të rinjt, të rriturit, ata që janë pjesë e akademisë apo dhe ata që nuk janë pjesë e akademisë, munden që të aplikojnë tek web faqja jonë, duke kaluar filtrat e një jurie profesioniste, ne do të mundemi që të arrijmë së bashku në një konkluzion se çfarë duhet bërë për secilin. Sigurisht që ju e dini se kush janë vocal coachët tanë. Paketat që ofron ky shërbim është cover session audio, që fëmijët e akademisë, të rinjtë dhe të rriturit, por jo vetëm, munden që të zgjedhin një nga paketat, që është një cover i një kënge të njohur me një cilësi maksimale, cover që është me audio dhe video, pra që ta dokumentojë me një imazh videon e coverit të njohur, të bëjë një këngë origjinale solo apo një debutim full artist, siç janë edhe artistët tonë, vocal coaches. Ky është KA Music Lab. I'm so proud of it.